Këngëtarja Sia, e njohur së fundmi për shkak të këngës së saj hit Chandelier, ka ndezur komente dhe polemika me videoklipin e këngës së saj më të fundit, Elastic Heart. Në videoklip shfaqet aktori 28 vjeçar Shia LaBeouf dhe kërcimtarja 12 vjeçare Maddie Ziegler, të dy të veshur në geta të pistë ngjyrëmishi. Ata kërcejnë duke u afruar, prekur dhe vrapuar larg njëri tjetrit brenda një kafazi i cili i përngjan atyre të kopshteve zoologjik. Në rrjetet sociale ky videoklip është komentuar në mënyra të ndryshme e jo të këndshme. Disa shohin një ndjesi pedofilie në të dhe disa janë shprehur se i ka bërë të ndihen në siklet parja e tij. Këngëtarja ka reaguar më një herë në rrjetin social Twitter duke kërkuar ndjes për sikletin e krijuar dhe duke thënë se qëllimi i videoklipit faktikisht është krijimi i ndjesive emocionale e jo të mërzisë të shikuesit. Por të tjerë duket se e kanë kuptuar mesazhin e videoklipit duke e fokusuar shikimin te kërcimi kontemporan dhe arti. Me zvorbulës së këtyre opinioneve të ndryshme, videoja e këngës Elastic Heart ka arritur tashmë plot 4.3 milion shikime në këto pak ditë që është publikuar.